të Koreas Veriut. Shkojnë në burg, nuk është se edhe burgu ishte i fortë. Në Republikën e Kosovës pak e njeh këtë pjesë. Jo, shkojnë në burg, për shembull Hafiz Sabri Koçi ka vojtur burgun. Baba Reshat Bardhi ka vojtur internimin. Është një numër i madh fetarësh katolik cilët kanë vojtur burgun. Dhe janë vrarë, kemi disa... Kanë vojtur burgun dhe janë vrarë, janë pushkatuar, janë varur. Kemi rastin e Kristofor Kisit, kryepeshkopit të Shqipërisë, i cili në 49-ën nuk pranoi të i dorëzohet sigurimi i shtetit dhe ata e vranë në manastirin e Ardenicës dhe e zëvendësuan me dikë tjetër që mendonin që mund ta kontrollonin politikisht. Pra kemi shumë raste të cilat kjo është një temë vete, historia e persekutimit komunist mbi Shqipërinë. Madje unë do ftoja studentët e rinj në Kosovë, nëse donin të zgjidhin një temë të studimeve të tyre të thelluar, të merreshin pikërisht mbi persekutimin komunisto-ateist të Shqipërisë ndaj besimeve fetare dhe se si arritën besimet fetare të mbijetonin. Kemi rastin e Hafiz Sabri Koçit, i cili është Hafiz Ali Korçës, i cili u përndoq edhe nga komunistët edhe nga... Ta komentojmë në fund. Edhe nga komunistët edhe nga fashistët, pastaj nuk është... Kulla, ti kthehemi ndoshta asaj me cilën e filluam, në një fjali të njohur e cila edhe sot e kësaj dite pas 120 vjetëve është shumë aktuale. Feja e shqiptarit është shqiptaria. A vjen gjothënje nga Pashkovasa apo është një thënje e thurur nga rilindasit e kohës? Shiko, Pashkovasa ose Vaso Pasha, siç e quanin në Liban, ishte një shqiptar i perandorisë. Pra, ai u bë guvernatori i Beirutit, i Libanit, pra, atë kohë. Libanit? Po, Libanit. Libanit të Hezbollahut, dhe... Po, e ka varrin atje, familja... Për shikuesit tanë që ta dinë. Dhe ishte një shkodran. Dhe njifte mirë dhe atë realitet, edhe këtë realitet, njifte mirë dhe realitetin brenda perandorisë. Njifte historinë e shqiptarëve brenda perandorisë. Në Liban ka ka komunitet madh shqiptar, në Liban e Siri, tash unë një mirë dhe prandaj... Por edhe komunitetet fetare janë të shpërndara... Libani është ngjashëm me Shqipërinë nga pikpamja, përveç se Libani ka qenë konfliktual, paktën 40 vitet e fundit. Dhe ai ka arritur të përcaktoj me zërin e të vërtetës që vjen nga Shqipëria, por edhe të shqiptarëve që jetonin brenda perandorisë, duke thënë që ajo çka i bën të përbashkët shqiptarët është identiteti i tyre kombëtar dhe i bashkon edhe tek besimet e tyre fetare. Dhe këtu do shkojmë pse?